Mirë se erdhët në kursin e shkretë të tirës. Kam disa miq të shkëlqyer të ulur për rreth meje. Ne do të diskutojmë në këtë aspekt shumë të rëndësishëm të ecjes tonë të krishterë. Së pari më lejoni të prezantoj të ftuarit tan që janë për rreth meje. Kemi Choice-in e të majtën time, Choice është kënaqësi të të kemi këtu. Një nga praktikantët tona në Messenger International dhe më pas kemi një mik të vjetër menaxher në magazinën tonë. E dini disa prej jush i marrin burimet tona të transportuara në shtëpitë tuaja. Ju i merrni ato të dërguara nga jashtë vendit. Ky është Daryl. Ai është menaxheri i magazinës sonë dhe një mik vërtet i ngushtë. Daryl, është kënaqësi të kemi. Është bukur të kesh dikë afër moshës time. Un kam pritur për këtë pritje. Nuk do të bëjmë të vjetër se un, po gjithsesi, më pas kemi Jessica, një tjetër praktikante në Messenger International. Është kënaqësi të kemi Jessica. Jam shumë e kënaqur që jam. Ti je nga Pennsylvania, po jo. Po. Dhe më pas kemi djalin tim, Arden Christopher. Po. Më i vogli i familjes që është më i gjatë se un. Por sidoqoftë, ky është një mesazh jetë për mua. Para së gjithash, nuk mund t'ua them se sa i ngazëlluar jam që keni vendosur të regjistroheni në kursin e shkretë të tirës. Sepse un kam kaluar vite dhe vite frustrimi të pastër, duke mos kuptuar se çfarë po më ndodhte. Kjo do t'ju ndihmojë jashtëzakonisht. Dhe kështu kënaqësia që do të kemi të gjithë është e madhe. Dua të them këtë. Ne bëm një podcast vitin e kaluar, Liza dhe un, në podcastin ton Biseda. Në historinë tonë të podcasteve, ne nuk kemi patur kur aq shumë përgjigje dhe komente. Se sa kur bëm vetëm dy, bëm dy mesazhe të shkurtra themelore mbi shkretë të tirën. Atëherë filluam të luteshim dhe skuadra vendosi që duhet të bënim një kurs për këtë. Dëshiroj të them këtë, që nëse doni të jeni afër Perëndis, dhe nëse doni të përmbushni atë që ai ju ka thirrur të bëni, atëherë jeni duke dëgjuar kursin e duhur. Tani, nëse nuk doni të jeni afër Perëndis dhe nuk dëshironi të përmbushni atë që ai ju ka thirrur të bëni, ndaloni më njëherë sepse ju vërtet nuk keni nevojë të dëgjoni asgjë tjetër që unë do të them. Prandaj jam i gëzuar që ne e morëm këtë vendim tani. Për të hapur unë dëshiroj që të shohim tek libri predikuesit në kapitullin e 3 vargu 1. Ne kemi shkrimin e famshëm që thotë: çdo gjë ka stinën e vet. Çdo situatë ka një kohë nën qell. Pra kjo na tregon në këtë moment se ka stinë në jetën tonë. Dhe këtu është gjëja e rëndësishme. Unë duaj që ju ta shkruani këtë në rregull. Çdo stin ka një qëllim. Tani, është shumë e rëndësishme të dim qëllimin e stinës në të cilën jemi, apo të dallojmë stinën ku ndodhemi. Dëshiroj që ju ta imagjinoni kështu në rregull. Ne jetojmë në Colorado, të gjithë pëlqejnë të rëshqasin në dëbor, apo të bëjnë ski këtu apo jo, dhe dëshiroj të imagjinoni këtë djalin. Ai është lart në Breckenridge dhe ai po ngjitet në një ascensor. E kuptuat, shikoni. Ai vesh i palton e tij me kapuç. Ai mori dorezat e tij, syzet e tij, ai mori snowboardin e tij. Dhe ascensori ngjitet gjatë rrugës deri në maj dhe ai hidhet vetëm për të rënë me fytyrë në tokë, sepse nuk ka dëbor. Tani djali pas tij po vjen me një bicikletë trek. Ai kërcen dhe shkon poshtë malit. Djali tjetër po rrokulliset sepse nuk mund të vërë në punë snowboardin e tij. Çfarë ka ndodhur këtu? Njëri nga djemtë ka dalluar gabimisht stinën. Djali tjetër ka dalluar sakt stinën. E dini në kapitullin e 12 të Lukës, ai shikon njerëzit. Ai thot: "Hey, kur ju shihni një re që ngrihet nga perëndimi, më njëherë thoni, po vjen shiu." Ai tha: "Kur fryn jugu, ju thoni, do të bëj vap." Dhe ashtu ndodh. A i thot këtë, dhe kjo është e mrekullueshme. A i thot, hipokrit, dhe ju flet turmave këtu, jo farisenjve. Ju dini të daloni fytyrën e qelit dhe të tokës, por këtë kohë si se daloni dot. Pra ajo që mund të jetë sjellje korrekte në një stin, mund të jetë plotësisht e pasakt në një stin tjetër. Apo më kuptoni, prandaj, le të shohim tek e pare kronikave, më pëlqen shumë ky shkrim. Unë nuk i dëgjoj njerëzit të flasin për këtë. Unë mendoj sepse kjo është e lidhur me të gjitha këto gjëra për gjenealogjitë, të gjithë njerëzit dhe fiset dhe gjithçka. Por unë e dua këtë shkrim. Ai thot: "Bijtë e Isakarit, që i kuptonin kohrat dhe dinin kështu çfarë duhet të bënte Izraeli. Këta burra e dinin sjelljen e duhur në kohën e duhur." Pra duhet të kuptojmë kohët tona për të ditur sjelljen e duhur. Pra kjo është e rëndësishme për dy gjëra. Numri 1, ne të dallojmë stinën në të cilën jemi. Numri 2, të mësojmë, dhe kjo është arsyeja pse ne po e ndjekim këtë kurs, të mësojmë sjelljen e duhur. Pra për ta bërë më specifik për këtë kurs, djema ja çfarë kemi këtu. Numri 1, ky kurs do të na mësojë neve se si të dallojmë stinën e shkretë të tirës. Mirë, shumë e rëndësishme. Numri 2, do të na mësojë nga shkrimi sjelljen e përshtatshme në shkretë të tirë. Dhe numri 3, ju do të zbuloni përfitimet e shkretë të tirës. Ju po thoni përfitimet, lëri këto tani. Po, ka përfitime për stinën e shkretë të tirës dhe do t'i mësoni ndërsa ne do të vazhdojmë.
Prandaj, le të fillojmë duke thënë, çfarë është shkretëtira? Tre gjëra për të nxjerrë në pas se çfarë është shkretëtira. Para së gjithash, më lejoni t'ju jap përkufizimin e parë të shkretëtirës. Numri 1 është mungesa e pranisë së prekshme të Perëndisë. Bibla na flet për dy prezenca të Perëndisë. Unë dua ta bëj shumë të qartë këtë. Është gjithë prania e Perëndisë. Kuptoni? Kjo është kur Davidi thot, ku do të mund të ikja larg pranisë sate, nëse shkoj në malet e larta ti atje, nëse e shtrish ratin tim e Sheol ti edhe aty apo jo. Kjo është prezenca e Zotit që thot, unë nuk do të lë, as nuk do të braktis. Prezenca tjetër në të cilën Bibla flet është tek Gjoni kapitulli 14. Jezusi foli për prezencën e manifestuar. Manifestimi do të thot të sjellësh nga e padukshmja në të dukshmen, nga e panjohura në të njohurën. Pra kur Perëndia zbulon veten e tij në shqisat tona. Stina e shkretëtirës është kur neve na mungon prania e prekshme e Perëndisë. Së dyti, pra ky ishte përkufizimi i parë, së dyti është stin. Dëgjoni me kujdes. Premtimet që ai na ka bërë neve personalisht duket sikur janë shumë larg. Dhe duket sikur ju aktualisht po shkoni larg atyre premtimeve dhe jo drejt atyre premtimeve. Kjo është shumë e rëndësishme që ju ta kuptoni. Në rregull, a keni menduar ndonjëherë me veten tuaj? Dhe unë thjesht dua të shoh nëse kam qenë i vetmi që e ka menduar ndonjëherë këtë. A keni menduar apo u lëritur ndonjëherë në vendin tuaj të lutjes? Perëndi, ku je? Shumë mirë që kemi në të njëjtën linjë. Unë kam një video për ta ilustruar këtë. Dëshiroj që ju ta shikoni. Të gjithë ka një hero. Rej. Imi është baba im. Po, mundem. Që kur mamaja vdiqë, kemi qënë vetëm na. A i ka një mënyrë për të mbush jetën time me ngjyra. Babi, cilin nga këto? Ata. Në njëherë, unë nuk i kuptoj këshillet e ti, por kam besim të ka i. Dhe qëfar nga sillë të neve gjithmonë bashkë, ishte dashuria jonë për vrapin. Një ditë, unë do t'jem me shpejt sa i. Dhe kur të jem, unë do t'fitoj çdo maraton në botë. Abi, çfarë nuk shkon, kampione? Të paktën, ky ishte plani im. Unë po humbas shikimin. A mund të lexosh rreshtin me gërmat më të vogla që mund të shohësh? Kjo quhet melanoma interokulare. Kancer në sy. Fatkeqësisht, ju do të humbisni shikimin. Ajo ishte dita kur baba im u zhduk. Babi? Zgjohu, zgjohu. Gati për vrap, kampione? Ja. Mendoja se baba im do t'ishte gjithmonë aty për mua. Mendoja se isha gabim. Babi, ku je? Babi! Ai më braktisi mua. Ku je, babi? Ku shkove? A nuk më do mua, ma? A jam ende e bukur? A nuk je më krenare për mua? Si mundet më lëshmuar kur kisha më shumë nevoj për ty? Babi? Babi? Babi, pse me le mua? Abi mendon se unë e kam lënë atë. Dhe po aj sa më dhe mua ta dëgjoj atë, ajo ka të drejtë. Unë e lash atë. Më e mira që mund të bëjmë është të shpëtojmë syrin aktual, që nga ana kozmetika e mos të umbat. Vajza ime. Mi kuptoj. Është vajza ime. Ajo është voglushja ime. Ka grupe supporti. Unë e di që është një kuevë. Jo! Unë e kam lënë ata të kuptoj që ajo është më e guximshme se sa imagjinon të ndonjëherë. Unë e kam lënë të zbuloj se sa e bukur është nga brenda jashtë. Unë kam lënë atë të sfidoj vetën në mënyrë që ajo kurrë nuk e konsideroj. Unë kam lënë atë të zbuloj
se sa e fort është në të vërtet. Abi! Abi, jam unë. Babi? Jam unë, vogëlushe. Babi, pse më le mua? Nisha pikërisht këtu, unë kam qenë gjithmonë këtu. Ku shkove? Kam qenë gjithmonë këtu, vogëlushe. Dëgjo, askush nuk beson në ty, më shumë se sa unë. A e di apo jo? Ose sa largë ke arritur. Apo jo, vogëlushe. Unë të dua ty. Babai thot që ai më dha atë që unë kisha nevoj, jo atë që dëshiroja. Gati? Po. Njerëz, ajo që po shihni këtu është e mënitshme. Ky është një testament i dashurisë. Dashuri, është lejosh dikë të shoh vlerën dhe bukurinë e vërtetë që ka. Unë mendoja se ëndrat e mia kishin mbaruar. Mendova se nuk do të vrapoja më kur. Dhe edhe pse unë nuk mund të shoh baban tim, e di se ai po më udhëzon gjatë gjithë rrugës. Kjo është një video e shkurtër prekse, apo jo? Por e dini çfarë? Ajo shpjegon saktësisht arsyen e shkretë të tirës. Nëse e shihni atë që Jobi tha, kur ai ishte në mes të shkretë të tirës së tij, ai thot: "Ja unë shkoj përpara, por ai, Perëndia, nuk është atje dhe prapa, por unë nuk mund ta perceptoj atë." Kur ai punon, tani vini re, unë kam bërë atë në blu. Ai po punon. Ashtu si babai po e ndihmonte atë vajzën e tij, apo jo? Kur ai punon në të majtën, unë nuk mund ta shoh atë. Pra duket sikur sa më shumë po kërkonte Perëndin, aq më shumë i pakapshëm është Perëndia, apo jo? Kur ai kthehet në të djathtë, unë nuk mund ta shoh atë. Pra ai e njeh rrugën që unë kam marrë. Ai baba dinte gjithçka bënte vajza e tij, por ai po përpiqej ta çonte atë në një vend ku ajo të mund të përballej me situatën. E dini, në shumë aspekte a nuk flet kjo për jetën tonë? Sepse gjërat në botën frymërore ne nuk i shohim fizikisht. Pra në realitet ne jemi të verbër fizikisht për të parë se çfarë ndodh në botën frymërore. Dhe kështu është aty unë, duke u përpjekur të na bëjë të pjekur që ne të mund të bëjmë ballë forcave të errësirës që përpiqen të na pengojnë. Pra unë mendoj që ky është një ilustrim i bukur i asaj që Perëndia bën në shkretë të tjerë. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhe, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Tani numri 2. Pra numri 1 ishte Perëndi, ku je? Numri 2. Shkretë të tira mund të jetë një kohë dhe shumicën e kohës është, por nuk është domosdoshmërisht e vërtet, shumicën e kohës është aty ku të ndohemi. Është një kohë testimi. Cilat janë dy tundimet kryesore në shkretë të tirë që armiku përpiqet të na jap? Numri 1 është të heqim dorë. Ai do që ne të heqim dorë nga besimi ynë. Numri 2, të mëkatojmë. Të mëkatojmë me dashje. Është shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë këtë. Dhe numri 3, shkretë të tira është kur Perëndia ju jep çfarë ju keni nevojë dhe jo çfarë dëshironi. Tani më lejoni ta zgjidh këtë. Në rregull? Ekziston një ndryshim i madh midis nevojave tona dhe dëshirave tona, sepse jetojmë në një shoqëri kaq të pasur në Amerikë. Ne shumë herë mendojmë se shumë nga dëshirat tona janë në të vërtetë nevoja, por ato nuk janë. Ato janë dëshira. Dhe kështu Perëndia në stinën e shkretë të tirës do të jap ty vetëm atë që ke nevojë. Le të shohim tek Ligji për të Rirë kapitulli 8. Ka një shembull të bukur për këtë. Kujto gjithë rrugën që Zoti Perëndia ju të ka bërë të përshkosh në këta 40 vjet në shkretë të tirë, që ti të ulësh kokën dhe të vijesh në provë.
për të ditur çfarë është në zemrën tënde dhe nëse do të respektoje apo jo urdhërimet e ti. Kështu pra i të bëri të ulësh kokën, të provosh urinë. Pastaj të ka ushqyer me mana, tani wow, wow, ndalojmë këtu. Kjo tingëllon si një kontradiktë. A ju shkaktoi urinë dhe më pas i ushqeu? Tani a nuk i ushqeu çdo ditë ai ata? A nuk zbriti kjo man çdo mëngjes edhe të shtunën? A ju dha atyre një korje të jashtëzakonshme që ata të mund të hanë po aq edhe në ditën e shabatit? Ata kur nuk ranë në shtrat me stomakun bosh, apo jo? Pra çfarë do të thotë? A i të bëri të provosh urinë. Më lejoni t'ju jap një ilustrim. Kur isha një pastor i të rinjve në vitet 1990, mora 56 fëmijë për në vedin e Trinidadit. Ju e dini, ne kaluam shtëpi me shtëpi dhe ishte një javë mrekullueshme, shumë fryte dolën prej tij. Por kisha me të cilën po punonim në Trinidad, na ushqen me drekat dhe darkat tona. Unë kur nuk kam ngrënë aq shumë mish pulë në jetën time. Dua të them, çdo drek pul, çdo dark ishte pul, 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 pul dhe vetëm pul. 10 ditë pul. Kuptoni? Dhe ne fluturuam në kthim me avion dhe një nga djemt 14 vjeçar të grupit tim të rinjve u takua me nënën e tij. Ai e pyeti: "Mami, çfarë kemi për dark sot?" Ajo i thot: "Pul." Dhe ai u lëriti: "A mund të më çosh në McDonald's, të lutem?" Pra, a mund ta imagjinoni të hani edhe pse kjo bukë, dua të them, Elia hëngri 2 kuleç dhe eci 40 ditë dhe 40 net. Ndonjëherë do doja të kisha proteina të tilla vet. Por ky është ushqimi më i mirë që njeriu ka ngrënë ndonjëherë. Por a mund ta imagjinoni? Çfarë ka për dark sonte, dashur? Bukë. Në rregull, shumë mirë. Tani 10 ditë më vonë, çfarë ka për dark? Bukë. Tani ti je si ideali 14 vjeçar. Le ta mendojmë këtë kështu. 3 vjet më vonë, çfarë ka për dark sonte? Bukë. A më kuptoni? Pra, ne mburemi në shkretë të tjerë, robat e tyre nuk u konsumuan, këpucët e tyre nuk u prishen, apo jo? A mund të imaginoni të vishni të njëtën veshje për 40 vjetë? Mirë, nuk ka qendra tregtare. Nuk ka H&M, nuk ka Zara, nuk ka Lululemon, nuk ka Athleta. Dua të them, ke veshur të njëjtën veshje për 40 vjetë. Ose që sharak është kjo, apo jo? Pra, i bëri që ata të kishin uri në atë mënyrë, duke u dhënë çfarë kishin nevojë, jo çfarë ata dëshironin apo jo. Lexojmë që ti nuk e njeh dhe asetrit e tu nuk e kishin njohur kur, me qëllim që ti të kuptosh se njeriu nuk rron. Kjo është ajo për të cilën ai e krijon urin për ne. Ai na ka dhënë vetëm ato që na duhen. Kështu që të zhvillojmë një uri për atë që na nevojitet vërtet. Fjala e Zotit apo jo. Dhe kështu pra, rron me çdo fjalë që del nga goja e Zotit. Shikoni peizazhin e tyre, është i njëjtë. Harova ta përmend këtë. A mund ta imagjinoni nëse gjithçka që shihni çdo ditë në peizazhin tuaj ishte kallama, tokë tharë, kaktuse? O Zoti im, palumej. Kjo është arsyeja pse ai vazhdoi të thoshte, kur të sjell në këtë vend me lugina të pasura dhe fusha plot fryte, dhe ata lotonin. Po shkonte goja lëng sepse ata ishin në shkretë të tjerë. Tani disa prej jush ndoshta jeni ulur atje dhe po mendoni, "Hey mik, ata ishin atë shkretë të tjerë sepse ata nuk po i bindeshin Perëndis." Jo. Nëse lexoni Biblën tuaj me kujdes, ju do të gjeni se ishte synimi Perëndis t'i sillte ata në atë shkretë të tjerë për një vit. Është kur ata gabuan së tepërmi duke pasur sjellje të papërshtatshme në fund të atij viti që zgjati kohën në një jetë në shkretë të tjerë. A mund t'ju them këtë? Kjo na thotë të vërtetën, ju duhet ta mbani shënim këtë. Ju nuk mund ta shkurtoni përvojën e shkretë të tjerës që Perëndia ka dizenjuar për ju. Por me siguri mund ta zgjasni ata. Mirë, pra ja ku është një nga përfitimet. Më lejoni të them këtë, përpara se të them përfitimin. Kam takuar njerëz që kanë qenë në shkretë të tjerë për vite. Dua të them për vite. Për shkak të sjelljes së papërshtatshme në shkretë të tjerë, ose më mirë jo të papërshtatshme, po për sjellje jo korrekte, është një mënyrë më mirë të thëni. Dhe kështu i kanë rënë rrotull këtij malip në shkretë të tjerë për 30 vjet. Ndonjëherë të copton zemrën. O Zoti im, të copton zemrën sepse unë e di që Perëndia ka shumë më tepër, por megjithatë ata kanë ngecur, sepse nuk kuptojnë qëllimin e saj dhe ja se jam i lumtur që ju po e ndiqni këtë kurs. Pra përfitimi është, ju do të kuptoni në këtë kurs, ju do të kuptoni sjelljen e duhur në shkretë të tjerë që të mos e zgjasni atë. Kështu jemi në shoqëri të mirë këtu. Dua të them, Jozefi pati një ëndër për një udhëheqje të madhe. Çfarë pati më pas? Pusi, sklavëria dhe burgimi. Dhe pusi me qëra fjala nënkupton predikuesit në trajnim, nëse nuk e dinit atë. Mojsiu, ai e di që ka marrë një thirrje nga Perëndia në jetën e tij dhe në moshën 40 vjeçare ai ka autoritetin, pushtetin dhe aftësinë për të çliruar të afërmit e tij, apo jo? Ai shkon ta bëj atë, ai mjeshtërisht dështon dhe kthen në shkretë të tij për 40 vjet. Shikoni Davidin. Davidi merr vajosjen nga profeti i parë i kombit.
ai do tjetë mbreti tjetër, por ai kalon 14 vitet e arshme të ti në shpela, në Shkretëtir. Shkretëtira është një kohë e nevojshme në çdo fëmijë të Perëndis. Dhe ju do të mësoni në këtë kurs që ajo është për mbrojtjen e Perëndis në jetën tuaj. Pra unë dëshiroj që ju të mbani mend këtë. Shkretëtira është vendi ku Perëndia ju mbron në fund të fundit. Për këta njerëz që sapo përmenda, ishte një vend fizik. Po për ne, Shkretëtira është kur Perëndia duket sikur është miliona milje larg dhe premtimet e tij duken akoma më larg. Çfarë nuk është Shkretëtira? Unë dëshiroj ta mbyll këtë mësim me këtë, sepse është shumë e rëndësishme. Numri 1, Shkretëtira nuk është ndërshkimi Perëndis apo mosmiratimi në jetën tënde. Ju lutem mbajeni mend këtë gjë. Sepse kjo është gjëja e parë që më erdhi në mendje kur kalova Shkretëtirën time të parë. Është si të thuash, Perëndi çfarë kam bërë? Çfarë kam bërë gabim? Pra kjo është çfarë mendja gjithë secilit mendon së pari, nuk është mosaprovim apo ndryshkimi i Perëndis. Numri 2, nuk është braktisja e tij. Ai ka premtuar, nuk do të të lë dhe nuk do të të braktis kur. Numri 3, nuk është si të vendosësh në një raft derisa ai të jetë gati të të përdorë ty. Kjo është qesharake. Perëndia kur nuk e shpërdoron. Nëse ai na thot ne tek Efesianët, duke shfrytzuar kohën, ai kur nuk humbet asnjë moment të jetës tonë. Unë dëshiroj që ju ta shkruani këtë. Perëndia kur nuk humbet asnjë moment të jetës tënde. Dhe numri 4, Shkretëtira nuk është disfat. Perëndia synon për ne të kemi fitore në Shkretëtir. Ju keni dëgjuar disa njerëz që thonë, mirë, është thjesht Perëndia që po përpiqet të më mësoj diçka. Ai e ka vënë këtë sëmundje, këtë varfëri, unë mund të paguaj faturat e mia. Dëgjoni, Perëndia nuk do të vendos kur diçka mbi ty, të cilën Jezusi ia mori mbi vete për të na çliruar ne. Por unë mendoja se supozohet të japim falënderime për gjithçka. Aktualisht kam dëgjuar një shërbyes që tha se po jepte falënderime për kancerin e gjirit të gruas së tij. O, unë isha gati të ulëria kur e dëgjova këtë. Nuk thot për gjithçka falënderoni, por thot në gjithçka falënderoni. Kjo do të thotë që ju jeni në Shkretëtir, ju jeni në sprov, ju jeni në këtë. Ju falenderoni Perëndin që ai është Perëndi. Ai është burimi ynë, shëruesi ynë, çliruesi ynë apo jo? Kështu që tani e kemi parë se çfarë është Shkretëtira dhe çfarë nuk është Shkretëtira, kemi ardhur në vendin ku ne duam të kuptojmë qëllimin e saj apo jo. A nuk ndihmon vërtet kur ti e kupton qëllimin? Ne do ta shikojmë këtë në mësimin e ardhshëm. Kështu që miru ta kofshim sërish.